Bazuar në të dhënat 6 mujore për vitin 2020, të ardhurat nga burimet e veta vendore rezultojnë në rënie për Bashkinë Durrës. Mbi vendosje e pasojave të tërmetit, me fillimin e pandemisë së COVID-19, krijoi një situatë dhe vështirësi të paprecedent, ku dhomeve të lëna pas nga tërmeti u shtuan edhe efektet e menjëhershme të krizës shëndetësore të shkaktuar nga COVID-19. Kjo rënie, sipas raportit, u përcaktua gjerësisht nga zhvillimet negative dhe curinë e ardhurave nga burimet e veta vendore, veçanërisht të ardhurat nga taksat dhe tarifat vendore. Mbyllja një sër biznesesh, shëmbja banesave të dëmtuara nga tërmeti, pranimi i ekonomisë në përgjithësi dhe tkurja e qarkullimit të bizneseve, shtyrja e fatave të pagesave apo masat fiskale lehtësuese të ndërmarra nga qeveria shqiptare dhe bashkitë për kategori të caktuara, shënoi rënie të fluksit të ardhurave për bashkitë në vend. Ku në Durrës, ajo është -30.8%.